është shumë pastrues. Largon bakteret e këqija, infeksionet. Largon entitetet me ngarkesë negative apo energjitë negative të ndryshme, sidomos ato me frekuencë të ulët, me energji të rëndë. Është argjendi, ne i themi argjendi koloidal, është tërësira e argjendit, për ndryshe. Tërësira e prodhuar përmes sistemit të elektrolizës. Mirë po argjendi si metal, si mineral, quhet për ndryshe minerali ose metali i dritës. Edhe ka koherencë frekuencë me frekuencën shëruese të hanës. Ndërsa ormusi ka koherencë frekuencë me frekuencën shëruese të diellit. Ky argjendi ka lidhje me hanën. Pas këtë vetë dije në popull. Kur foshnjë ishte në ndjep, i lidhin diçka, një pare sermi. Sermi është argjendi. Ashtu i kemi thënë ne serm dikur. Pse? Për me largu syrin e keq, energji negative. Po nuk kishin vetë dije njerëzit për shkakun se ai sermi aty, argjendi aty largonte edhe bakteret e këqija duke thjesht me prezencë. Pronte foshnjën. Ky lloj dienie për pjesën shëndetësore fizike nuk e kishin njerëzit, se nuk e kanë pasur informacion. Pra është Pasat me argjend. Okej. Edhe gratë dhe burrët, o një rreth unaze ose një bzylyk ose diçka, është një mbrojtje e jashtëzakonshme te pjesa e aurës. Ose mund të kesh për shembull një parë sermit që vendos ose diçka sermi që vendos si medaljon. Unë jam diçka këtu, poshtë këmishës, domethënë. Okej. Edhe yllin e metatronit, domethënë, kam. Po ata mund ta vendosin si duan, thjesht vetëm metali i argjendit bën shumë punë.